hapur si pare në shumë aktivitete në kuadër të planimit të telefonisë sonë në UNESCO. Tu në këtë vënd të jashtë zakonshëm, në këtë amfiteatër të qytetërimit të Ilir, i cili në bën derë të gjithë, në bën krenarë të gjithë, ashtu si dhe vetë polifonia, që është një nga pasurit më të mëdha kulturore, shkriptore, të kombit tonë në shekuj, dhe që gjithmonë i ka dhënë forcë, i ka dhënë fuqi, popull tonë në çdo moment për të përballuar vështirësitë e tij më të mëdha, por edhe hallet edhe dertet e përditshme dhe për të gëzuar jetën. Zoti President, në Amerikë po zhvillohen numërimi i votimeve për zgjedhjet në Amerikë. Më pranë fitores është Biden. Juve me ke jeni? Nga anonim më tepër. Pasi Rama po hoqë si Biden dhe Trump janë miqtë mi. Do të siguroj juve se asë njerë s'kam patur asë një interes në zgjedhjet që janë zhvilluar në Amerikë në asë të kaluarën, asë të një, asë të ardhmen, përveç interesit që ato zgjedhjet të forsojnë demokracinë amerikane. Sa i takon raportet në Amerikë, në të janë raportet me disë dy shtete, dy vëndeve partnere, dy vëndeve që janë në kuadrin e aliancës në NATO. Për ne është e rëndësishme që të forcohet lidhja transatlantike, të forcohet NATO si alianca më e madhe dhe më e rëndësishme në këto kohë, plot sfida në botë, por edhe me sfida edhe në rajonin apo pranë në rajonit tonë, dhe asgjë nuk ndryshon në marrëdhëniet me Shqipërinë. Përkundërzi, në Shqipëri ka vetëm një faktor që ndikon dhe që të ndikoj, është populli shqiptar, i cili do të vendosë në zgjedhjet që do të vinë 25 prill me votën e tij në mënyrën më të lirë, në mënyrën më të demokratike dhe të pandikuar nga askush përveç interesit të tij më të mirë kombëtar, shtetëror edhe demokratik. Zoti Meta, jeni njohur me draftin e Partisë Socialiste për sa i përket kompetencave të presidentit? Kam zero interes për çdo draft edhe përpjekje fuqishte. Ju e dini që ky është një parlament jo kushtetues. Do është një parlament për ku do ku ndalë të akoj qytetarët më kërkojnë në shpërndarjen e tijet me një hershëm. Është një parlament të kuqisës, por e për fatë keqe dhe pjesë e mirë tyre janë edhe tratarë dhe mercenarë. Kështu që për mu ka vetëm një interes, të 25 prilli, është populli i Shqipërisë. Unë kam nisur marshimin tim si president i Shqipërisë drejt referendumit të 25 prillit dhe ky do të jetë një referendum shumë i qartë, pasi mbi 95% e shqiptarëve do të votojnë për Shqipërinë në Europë, edhe ju dini shumë mirë që kjo është çështje që është vendosur tashmë. Sa i përket zhvillimeve të fundit në Kosovë, cili është ndryshimi i vojës presidenti i Republikës së Shqipërisë? Ka një prapasken? Kam dhënë një qëndrim dje, krimi i gjykatës speciale, ishte një investim i Serbisë, alate të saj. Është edhe një çmim që paguhet për çlirimin dhe për pavarësinë e Kosovës. Absolutisht, kjo është i përpjekje dështuar për të vënë në diskutim luftën e drejtë heroike të shqiptarëve të Kosovës, apo dhe për të futur në krizë funksionimi i shtetin e Kosovës, u kam besim tek përgjegjshmëria dhe bashkëpunimi gjithë udhëzve të Kosovës për të përballuar këtë sfidë me shumë dinjitet. Kosova është tashmë një faktor i qartë i stabilitetit të këtij rajoni, është një vend demokratik, pavarësisht nga disa blokada dhe pabesi të cilat kërkojnë të vënë në pikpyetje integritetin e saj. Kjo gjë nuk ka për të ndodhur dhe jam i sigurt që në këtë sfidë shqiptarët kudo ku janë do të jenë edhe më të bashkuar, edhe do të jenë edhe më sociale, edhe do të rinë më pak
pa gjum, por do t'ja dalin ban. Faleminderit, faleminderit. Pak larg që këtu gratë naftëtare janë prej 23 ditësh në një grevë për pagat e prapa mbetura. Ju keni reaguar dije lidhur me to, a do të ketë një qëndrim presidenti i Republikës lidhur me zgjidhjen e kësaj çështje? Një vetmja zgjidhje që mund bëhet është shpërndarja e parlamentit dhe shpërndarja e qeverisë për të zgjidhur probleme mjaft të agravuar sociale, por nuk mendoj se është ky momenti për të dhënë përgjigjen e merituar një qeveri çnjëzore, aq më tepër kur rëndohet shëndeti grave dhe shëndeti i gjithë grevizëve, korrupsioni pa fre dhe mungesa e përgjegjësisë ndaj jetës njerëzve dhe problemeve të tyre është një dimension i përditshëm i kësaj qeverie dhe presidenti për gjithë neglizhencë që u bëhet jo vetëm grave naftëtare, jo vetëm naftëtare, jo vetëm minatorëve, jo vetëm gjithë shtresave më të përvuajtura të shoqërisë sonë, të cilat kanë kontribuar kaq shumë për për zhvillimin e ekonomisë, për zhvillimin e vendit, presidenti do të gjejë kohën e duhur për të dhënë përgjigjen e duhur së bashku me të gjithë popullin shqiptar. Ne atë unë shpresoj të ketë një dialog sa më parë të jetë e mundur dhe për humbjen e jetës apo të shëndetit të çdo qytetari qytetare do të ishte një përgjegjësi e përerëndë qeverisë.